Përshëndetje të dashur nxënët. Sot me ju do të jem unë, mësuesja Rita Gjemaili. Sot së bashku do të mësojmë në lëndën e matematikës, njësia mësimore kubi dhe kuboidi. Më parë kemi mësuar se çdo gjë që zëvend në hapësirë quhet trop. Edhe kubi është një trop geometrik. Kubi ka tre dimensione, gjatësin, gjerësin dhe lartësin. Për dallim nga sipërfaqja katrore që ka dy dimensione, gjatësin dhe gjerësin, të gjitha brinjët e kubit kanë gjatësi të barabarta dhe faqet e tij janë sipërfaqe katrore. Këtu kemi bërë shpalosjen e kubit dhe së bashku do t'i numrojmë faqet, kulmet dhe brinjët e ti. Pra, t'i numrojmë së bashku faqet e kubit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pra, kubi ka 6 faqe. Po, sa kulme ka kubi? T'i numrojmë së bashku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kubi ka 8 kulme. Po brinjë, ti numrojmë së bashku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pra, kubi ka 12 brinjë. Faqet e kubit janë të gjitha si përfaqe katrore. Së bashku do ta bëjmë edhe këtë detyrë. Të gjejmë numrin e kubeve në secilën nga figurat e dhëna. Do të vazhdojmë me figurën e parë. Niveli i figurës së parë ka gjithsej. 1, 2, 3. Ka 3 kube para dhe ka 3 mbrapa plus 3 mbrapa, që do të thotë gjithsej niveli i parë ka 3 kube plus 3 kube plus 3 kube, që është e barabart me 9 kube. Ndërsa, niveli i dyti ka dhe 3 kube. Atëherë, kemi gjithsej 9 plus 3 kube është e barabart me 12 kube. Gjajshëm do t'i gjejmë edhe numrin e kubeve dhe për 3 figurat e tjera. Figura e dytë do t'ju mbetet juve fëmijë të dashur. Do të vazhdojmë me figurën e tretë. Figura e tretë, niveli i parë i figurës së tretë ka 3 kube dhe prapa ka dhe 3 kube, që do thotë gjithsej janë 6 kube. Niveli i dytë ka 2 kube dhe pas ka dhe 2 kube, që do thotë 4 kube. Që do thotë 6 edhe 4 bëjnë 10, edhe niveli i tretë i figurës ka 1 kub, që do thotë gjithsej në figurën e tretë janë 19 kube. Po ashtu, në figurën e katërt, kemi disa kube. Ti numrojmë së bashku. Niveli i parë ka 1, 2, 3, 4, 5. 5 janë edhe pas këtyre, që do të thotë niveli i parë ka 10 kube. Niveli i dyti ka 1, 2, 3. Edhe mbrapa janë 3, që do të thotë 6. 10 plus 6 bëjnë 16. Dhe niveli i treti ka 2 kube, që do të thotë gjithsej janë 18 kube. Po figura e 5, sa mendoni që i ka? Do të vazhdojmë t'i numrojmë së bashku. Pra, shohim 1 kub, 2 kube, 3 kube, 4. Edhe nën niveli 2 është 1, 5 kube. Edhe 1 është mbi, që do të thotë gjithsej në figurë janë 6 kube. Tani do të vazhdojmë me kuboidin. Edhe kuboidi është një trup gjeometrik, i cili është i ngjashëm me kubin. Edhe kuboidi, si kurse kubi, ka 3 dimensione. Ka gjatësin, gjerësin dhe lartësin. Faqet e kuboidit janë si përfaqe drejtëkëndëshe, kurse dy nga dy brinjët e përballshme
ka ngjatësi të barabarta. Këtu kemi bërë shpalosjen e kubit dhe së bashku do t'i numrojmë faqet, kulmët dhe brinjët e ti. Pra, kuboiti ka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pra, kuboiti ka 6 faqe. Po sa kulme ka kuboidi? T'i numrojmë së bashku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Pra gjithsej ka 8 kulme. Po brinjë, sa i ka kuboidi? Edhe brinjë, pra i ka 12 brinjë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pra ka 12 brinjë. Si për faqet e kuboidit, janë drejt këndërshe. Krahasojmë kubin dhe kuboidin. Tham që edhe kubi edhe kuboiti kanë nga 6 faqe. Kanë 8 kulme, kanë 12 brinë dhe kanë 3 dimenzione, pra e kanë gjatësin, gjerësin dhe lartësin. Ndërsa, kubi ka faqet e kubit janë si për faqe 4 ore, ndërsa të gjitha brinjët kanë gjatësi të barabarta. Ndërsa të kuboidi faqet janë si për faqe drejt këndëshe dhe 2 nga 2 brinjët e përbalshme kanë gjatësi të barabarta. Dëndës të dashur, vazhdoj me detyrat e shtëpis. Detyr shtëpije keni të gjenin nga 3 objekte në shtëpin tuaj që ngjojnë me kubin dhe kuboidin. Po ashtu fëmi, ju që nuk keni arritur të plotësoni librin e matematikës, faqe 161, dhe 162, ju lutem të aplotsoni atë. Detyrat e shtëpis të dërgon të mësusja juaj në formë elektronike. Miru pafshim, herave tjera.